إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار O Zoti ynë, o Zoti dhe krijuesi i gjithçkaj, o Zoti i qeve dhe i tokës, ty takon falënderimi. Ti je i lavdruar dhe i falënderuar, siç lavdërove dhe falënderove vetveten tënde në Kur'anin famlart. O Zot, falënderojmë ty derisa të kënaqesh prej nesh, madje edhe kur ti je kënaqur prej nesh, madje edhe mbasi ti je kënaqur prej nesh. O Zoti ynë, lutjet edhe duat tona ngjiten për tek ty, o Zot, na udhëzo. O Zot, na oriento për tek më e mira. O Zot, në këtë muaj të begat, hapi dyert e xhenetit edhe për ne, o Allah. O Zot, ynë ty të lutemi, na bëj neve prej banorëve të xhenetit. O Zot, na jep mirësinë, na jep begatinë dhe lumturinë e kësaj jete dhe të jetës të dhe të jetës tjetër në dorën tënde është gjithçka. O Zot, ynë ty të lutemi, na prano. Tek ti e ngrejmë pendimin ton, ti e pranuesi, ti e ai i cili pranon ata që kanë të meta dhe mëkate. E pa dyshim, o Zot, ti e ai i cili jep shpresë atyre cilët e kanë humbur shpresën, ti e ai i cili jep forcë atyre cilët janë dobët. Ty, o Zot, lutemi ti që i largon të keqen atyre që të luten ty. Ti e dëgjuesi, shikuesi, ti e ai i cili din gjithçka të dukshmen dhe të padukshmen ton. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Xhelle Xhelalu. Nuk ka zot tjetër që të meritoj adhurimin përveç ti. I vetëm në krijimin e ti, i vetëm në veprat dhe në punët e ti, i vetëm në atributet dhe në cilësit e ti, i vetëm në adhurimin e ti. Sikur se dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu Xhelle Shanuhu. O Zoti ynë, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona si më i miri njeri, si më i miri profet i vargut pejgamberanve. O Zot, ati, familjes ti dhe dhe gjithë atyre besimtarve dhe besimtareve të ndershme që u munduan dhe sakrifikuan dhe ndihmuan fen tënde dhe profetin tënde, Allah. Allahu Xhelle Xhelaluhu zgjodhi nga dhe gjithë muajin e Ramazanit dhe veçoj dhe ashtu si që veçoj me dispozita dhe me regula dhe me adhurime, po ashtu e veçoj dhe e zgjodhi dhe e specifikoj nga muajt e tjerë me mirësi dhe me begati dhe me falje dhe me mshirë, në të hapen dyert e xhenetit, në të mbyllen dyert e xhehenemit, në të është nata e kadrit që është më e mirë se njëmi muaj, në këtë muaj dhe begat, burgosen, shejtan, nuk kanë mundësi ata që të lëvizin lirshëm si në çdo kohë tjetër dhe nuk munden, sepse mirësia Allahu Xhelleshanu është prezente, Allahu Xhelle Xhelalu ka vulos që në këtë muaj të keqen
ta kufizoj maksimalisht, ndërsa të mirës t'i japi rrugë maksimalisht. Në këtë muaj falen, falen mëkatet edhe falen besimtarët e në çdo ditë, siç na thot profeti alayhi salatu wassalam, ka njerëz ka prej besimtarëve që Zoti i vulos prej banorëve të xhenetit. E morë vulën, e morë vizën, kalo, e ke rrugën të hapur me lejen e Allahut xhelleshanu, ajo ndodh, pra kjo gjë ndodh në muajin e Ramazanit për xhenetet e begata. E për gëzimet hyjnore zbresin të freskëta dhe dëgjalla, dhe janë më përgëzuese se sa kur për ata cilët u munduan që këtë muaj të begat, që këtë mysafir të Allahu Xhelle Xhelalu të nderojnë dhe të respektojnë dhe të përfitojnë maksimalisht nga mirësia e Zotit në këtë muaj. Prandaj lum për atë cilin agjëroi për Allahun Xhelle Shanu në këtë muaj, sepse profeti i Zotit thot men sa me Ramadane imanen u ahtisaben gufira la umat e kademe min dhembi. Me dëvërtet, a i cili agjëron muaj në Ramazanin nga fillimi deri në fund, duke prit shpërblimin vetëm prej Allah, se sinqeritetin e ka vetëm për Zotin, për askon tjetër, për kë mund të agjëroj njeriu të tjetër përveç se për Allahun xhelleshanu, ati i falen dhe gjitha mëkatet që ka vepruar deri në këtë ditë. Lum ai që dëshiroj që me agjërimin e ti pastroj shpirtin, pastroj zemrën, sepse ai ka fituar kënaqësinë e Allahut xhelleshanuhu. Siç thot profeti alayhi salatu wassalam, Zoti krenohet edhe mburret përpara engjujve të tij dhe i thot: "Undhuru ila abdi taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli." Në shenjë kënaqësie Allahu xhelleshanuhu ndaj krijesave dhe ndaj atyre besimtarëve që agjërojnë, i thot engjujve të tij: "Shikoni robin tim, ka lënë ushqimin, ka lënë pijen, ka lënë gjithë pasionet edhe e pshet e ti, vetëm për hatër tim, vetëm për hatër të Allahu xhelleshanuhu." Prandaj ai i cili nuk lën fjalët e ulta dhe thënjet e ulta gjatë agjërimit, nuk ka nevojë Allahu xhelleshanuhu që ai të lej ushqimin edhe pijen, nëse nuk lën haramin, pse duhet lej halalin. Lum për ata cilët u munduan që të ruajnë agjërimin të pastër nga mangësitë dhe nga tëmetat, qofë nga ana e disiplinave dhe nga ana e rregullave, qofë nga ana e moralit, sepse Allahu xhelleshanu këta njerëz, siç thot profeti alayhi salatu wassalam, i krahason me engjujt e tij: "Ente ke ba'dhi malaikati, o robim, ti je si disa prej engjujve ose si dikush prej engjujve të mi." Lum për ata që nderuan Ramazanin me përkushtim, edhe pse të tjerët hanin e pinin, edhe pse ishte vap, sepse Allahu xhelle xhelalu e bën këtë Ramazan edhe këtë agjërim një mirësi shumë të madhe për ty. As-sawmu jannatun wa hisnun hasinun minan nar. Agjërimi vllajim edhe motra ime do të jetë për ty mburojë, do të jetë fortezë shumë e fortifikuar, mbrojtëse ndaj zjarrit ose ndaj dënimit Allahu xhelle xhanuhu. Për ata cilët e kanë ndier veten se kanë mëkate edhe kanë gabime, edhe për ata cilët e kanë ndier veten se duhet i pendohen Allahu xhelle xhanuhu dhe të kërkojnë falje për mëkatet edhe për gabimet e tyre, ky ka qenë muaj ideal. Ky ka qenë muaj në cilin hapet mirësia e Allahu xhelle xhanuhu pa kufi më shumë se kurdo herë. Një muaj në cilin, si që transmitohet, fillimi i ti është mëshirë, mesi ti është falje dhe fundi i ti është lirim ose shpëtim nga zjarri i xhehenemit. Lum për atë që këtë muaj ka kaluar me falje e me namaz, sepse profeti alayhi salatu wassalam thot për ata që janë lutur gjatë muajit Ramazanit dhe janë falur: "Men qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ata cilët falen edhe luten gjatë natës muajin Ramazanit, i falen atyre mëkatet të tëra nëse e bëjnë për hatër të Allahut xhelleshanuhu. Lum për ata cilët shtruan iftare për agjëruesit, sepse profeti alayhi salatu wassalam neve na ka mësuar se kur shtron iftar për agjëruesit ka shpërblimet e agjëruesit, pa i marr as pak nga shpërblimi pra nga vepra e tij agjëruesit. As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Dy gjëra i ka përmendur profeti alayhi salatu wassalam ditën e gjykimit do të bëjnë ndërmjetësim për robin, është agjërimi dhe Kur'ani. E ky është muaji i agjërimit dhe muaji i Kur'anit, pikërisht është Ramazani. Prandaj lum për ata cilët u morën me agjërimin e tyre dhe u morën me Kur'anin, me librin që zbriti Allahu xhaleshanun këtë muaj, i pafat dhe i pasuk
suksesshëm është ai i cili neglizhoi Ramazanin. Ngjitej një ditë në hutbe profeti alayhi salatu wassalam dhe tek ngjiste shkallët e minberit thoshte amin. Amin, amin. Pra o Zot, pranoje lutjen. Dikush lutej. Kur mbaron hutben i thon, o i dërguari Allahut, pse the amin? Thot Xhibrili alayhi salam, lutej me tre lutje të mëdha. Dhe njëra prej tyre ishte, o Zot, ai i cili e arrin Ramazan, ja mundsosh që ta arrij, ja mundson ti o Zot që ta arrij Ramazanin. Dhe e kalon Ramazanin dhe nuk ka përfituar faljen edhe mëshirën Tatë, megjithëse ajo është shumë e madhe në këtë muaj të begat. Atëherë ky është i mbaruar dhe ky është i shkatruar, ky është i poshtruar, kur nuk ka për ta bërë pikën e hajrit. E profeti alayhi salatu wassalam thoshte amin. Rëndësia dhe vlera e këtij muaji dihet. Ai i cili një ditë e lën pa justifikim në muajin e Ramazanit, vëllezër të nderuar, sikur gjithë jetën përveç muajve Ramazan ta agjëroi, nuk kishte për ta arritur mirësinë e këtij muaji, mirësinë e kësaj dite, pra që ai lën edhe neglizhon pa arsye nga Ramazani. Ndërkohë që neve e dim shumë mirë se në momentin që njeriu ka justifikim dhe don që të bëj, pra dëm që të bëj atë shpagimin ose të bëj pagesën për agjërimin e ti sa që ka caktu Allahu Gjellëshanuhu. Kur të një gjësh ka këtë hadith që ti me agjëru gjithë jetën nuk e plëcon do të Ramazanin qofte dhe një dit, atëherë do mendosh se është në ishë shumë e madhe. Aty do të kuptosh, pra kur të shovësh se vlera është vetëm 2000 lek të vjetra, do kuptosh të mëmë se Allahu Gjellëshanu do preteje sakrificën, Allahu Gjellëshanu do preteje të pastrosh zemrën, Allahu Gjellëshanu do preteje të fitosh faljen edhe mëshirën e tij dhe të fitosh devotshmërinë, dhe nuk ka nevoj as për lekët, as të lesh bukën, as të lesh atë pijen, pra as i gjë nga këto nuk ka nevoj Allahu Gjellëshanu. Në fund fare pastaj mirësia agjërimit nuk i kthehet vetëm se robit, pra Allahu Xhelle Xhelaluhu është i pa nevojë për krijesat e tij. Njëherë dikush thërret një person për të ngrënë në një ushqim, nuk ishte ditë Ramazani, ishte ditë tjetër. E i thot vllajim, thot jam agjërushëm. I thot leja agjërimin sot se e bën ditë tjetër. I thot o vllajim, si mund ta leja unë agjërimin? Dynjaja thot ka qenë, unë nuk kam qenë, e do tjetë edhe unë nuk do t'jem. E ditët e mija thot janë numrume dhe t'kufizume thot. Pra ndaj thot si mund dhe mund thot t'ale një vej për kaqtë madhe sa që është agjërimi. Agjërimi është qështje shumë e rëndësishme dhe ky muaj është muaj i rëndësishëm i vitit. Lumë për ata cilët u kujdesën. Pra ndaj do të shofësh që njerëzit e mirë, njerëzit e devoqëm, gjysëm viti rinin me ndjenjën ana e ka pranu Allahu Gjeleshanuhu. Ndërsa gjysëm viti tjetër thonin a do të ne e bëj neve risk Allahu Gjeleshanuhu, do të ne e mundsoj që ta arrisim për sëri muajnë Ramazan. Walledhine ju tu në ma ata wa kulubuhum wa gjiletun ennehum ila rabbihim raji'un. Neve sot jemi duke kaluar një nga sfidat e mdhaja, pra që ishte sfida e ndërimit këti muaj. Ishte sfida e gjërimit muaj në korrikut. Ishte sfida e namazit natës. Ishte sfida e lidhjes me Kuranin. Ishte sfida e pastrimit zemrës. Ndërsa tani kemi një sfida koma më të madhe me vetë vetën tonë, se këto vepra që i kemi bën neve dhe neve i paraqisim fund këti muaj për para Allahu Gjellëshanuhu. A do na i pranoj neve i madhi Zot apo jo? Se ky është problem vetë, nuk është në dorën tonë, por se neve na takon që përgjërimi jon, edhe lutja jon, edhe dëshira jon, edhe për ulja jon ndaj Allahu Xhelesanu tjetë e madhe. Shpresa jon tek Zoti kur mos ndaloj dhe kur mos shkëputet. Neve gjithmonë duhet i lutemi Zotit dhe të arri shpirti aty edhe mendja aty, si dikush që ka një hall të madh dhe një prekupim të madh. O Zot, pranoj lutjet tona. O Zot, pranoj agjërimin ton. O Zot, pranoj veprat tona, pranoj Ramazanin ton. O Allah, vëllezër të nderuar edhe motra muslimane, të gjithë besimtarët janë mundu që të preokupohen në këtë muaj. Të gjithë ato cilët i rrev zemra për Allahun Xhelleshanu, të gjithë ata cilët i rrev zemra për ditën e gjykimit dhe besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit, janë mundu që të bëjnë diçka. Ju e keni pa edhe vetë,
ti ke qenë më mirë qof në raport me veten tate me mëkatet e tuja. Ti ke qenë më mirë qof në raport me agjerimin tat. Ti ke qenë më mirë qof në raport me namazin tat. Ti ke qenë më mirë në raport me Allahun tënd. Ti ke qenë më mirë në raport me të gjithë gjërat e tjera me krijesat. Ti je munduar që të bësh diçka pran këtë mujt tepër nga ato që ke bërë mujt e tjera. Me nderu këtë mysafir të Allahut xhelle shanuhu. E Allahu xhelle xhelalu neve na thot illa saume fa innahu li wa ana ajzi bihi. Të gjithë veprat e të birit Ademit që bën janë për te, përveç agjërimit, a im për këtë mua, thot Allahu Gjeleshanu. A im për këtë mua dhe unë e veqoj nga dhe gjithë veprat e tjera dhe e du pra e kam klasifiku nga dhe gjithë veprat e tjera, sepse Allahu Gjeleshanu knaqet shumë me agjërim. Pra ndaj vlajime dhe motra ime, nëse me të vërtet i ke bo i zmetin këti muaj, ja ku fillum neve Ramazanin kur ishim bashk, e nisëm dhe ja ku jemi sot në gjumane fundit, kemi edhe dy dit nga muaj Ramazanit për të ndan nga Ramazani. Atere vlajime dhe motrajime, për gëzimi mëj madhë për ty do t'jetë ditën që do t'dalësh për para Allahut Gjeleshanu, sepse do t'kesh me qëfar t'krenohesh, do t'kesh me qëfar pra t'angresh kokën, dhe do t'kesh me qëfar dalësh faqe bardhë për para Allahut Gjeleshanu me këtë vepër të madhe. Elus Allahun Gjelle Gjelaluhu që t'na i pranoj neve vepër tona në muajnë e begat Ramazanit. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نفوندنا رمضانت كاميرسي بفوند كاميرسي تمذا تسيلت الله جل شانه إكا أورينتوار پر تو بسمتار تتي نيوه سي بسمتار چي كمي أجروار ose ata cilët kanë pasur justifikim. Neve kemi për detyrë që në fundin e Ramazanit për para se njerëzit dalin për me falë bajramin, sadakan e fitrit. Sadakaja e fitrit, qëfar funksioni ka, qëfar kuptimi ka, ajo është 3.000 lekë vjetra ose 3 kg ushqime bazë për gjithë se cilin njeri agjërus, madje është e pëlqyer që t'jepet edhe për fëmijët, madje edhe për gratë që janë shtatë zëna, t'jepet për fëmijët që kanë mbark, pra me gjithë se nuk është e detyrueshme, po është e pëlqyeshme. Pse jepet kjo sadaka fitri dhe çfarë funksioni ka ajo? Dhe çfarë roli ka ajo? Ajo ka dy role të mëdha. Ajo ka dy funksione të mëdha. I pari është individual dhe i dyti është social. Individuali është ai i cili e përmendëm neve para pak në mbylljen e hutbes të parë, ku Allahu Xhelleshanu thot përveç agjërimit, ai është për mua dhe më përket vetëm mua dhe unë marr atë dhe unë shpërblej agjërimin. E Allahu Xhelle Xhelalu që është i mirë dhe nuk pranon vetëm se të mirën, që është i bukur dhe nuk pranon vetëm se të bukrën, që është i pastër dhe nuk pranon vetëm se të pastërën. Allahu Xhelle Xhelalu e don agjërimin prej nesh, këtë vepër kaq të madhe që e kënaq kaq shumë Allahu Xhelle Xhanu e don të pastër prej nesh. Agjërimi jon është agjërimi i njerëzve që bëjnë mëkate. Agjërimi jon është agjërimi i njerëzve që kanë gabime dhe të meta. Agjërimi jon është që në qofë se kalon ditën edhe mundohesh të ruhesh, nuk rridot në ata pa bërë një gabim, pa të shku në mendje një mëkat, pa bo një rëshkitje ose një diçka tillë. Atëherë i madhi Zot caktoi sadakan e fitrit dhe tha: robi im, sadakaja fitrit është pastrim për ty, është pastrim për agjërimin tënd. E agjërimi i do të mbetet pe zull në qiell, nuk shkon pranohet tek Allahu Xheleshanu derisa të pastrohet, derisa të kolaudohet totalisht. E kur të pastrohet totalisht me sadakan e fitrit, atëherë pranohet agjërimi dhe ngjitet i pastër tek Allahu Xhelle Xhelalu. A e kuptoni juve se me 3000 lekë të vjetra, diçka simbolike, diçka që nuk ka nevojë Zoti gjithësisë për të, por Allahu Xhelle Xhelalu don neve këtë vepër duke pa sakrificën, duke pa për uljen, duke pa për kushtimin, duke pa pra sinqeritetin e njerëzve. E besimtarve ti thotë: robim, e bëre këtë vepër megjithëse me defekte, megjithashtu Allahu don me ta pastruar dhe don me ta pranu. Prandaj vëllezër të nderuar, mos neglizhoni sadakan e fitrit. Sadakaja e fitrit është detyrë për çdo musliman dhe
muslimane. Vlezërt nderuar, ajo ka edhe efekte, ka edhe funksione sociale. Sepse profeti alayhi salatu wassalam neve na thot, zekati I fitrit ose sadakaja e fitrit që I jepet pranë fundin e Ramazanit pa hyr bajrami, pa dal njerëzit për bajram. Thot I çohet të varfërve Të pak të në një ditë si kjo që është dita e bajramit le të gëzojnë edhe ato njerëz E aty nuk mundet që neve me një hytbe të përmendim mirësi Tek vlazrimi, tek humanizmi, tek bashkimi I zemrave Tek dashuria që forcojnë njëri tjetrin besimtarët E të gjithë të mirësi pra që futet aty pra gjithë knajsia Allahu Gjellë Gjellaluhu Pra ndaj duhet që mos ta neglizhojmë Unë përfundim të fjales time desha të themë Edhe një falënderim për të gjithë juve vëllezër dhe motra për të gjithë çka keni vepruar këtë muaj. Padyshim ajo është e madhe sado e vogël ti duket dikuj. Padyshim ajo ka vlerë të madhe tek Allahu xhaleshanu sa ajo që bëhet me sinqeritet për Allahun sado e vogël që ti jetë, ajo është shumë e madhe. Ajo mund të jetë sa një mal vepër e cila bëhet jo për Allahun xhelaluhu. Padyshim që është më e madhe. Prandaj unë ndesha që t'ju falenderoj gjithashtu edhe në emër të xhamis edhe në emër të stafit të xhamis për të gjithë kontributet e juja dhe për të gjithë mirësit që juve keni dhënë këtë muaj të Ramazanit e pa dyshim neve do kemi organizim edhe për sadekan e fitrit si që kemi bërë gjdo vit Zoti ju nderoft, Zoti ju pranoft veprat Zoti ne I pranoft të gjithë neve Ramazanin edhe të gjithë ato veprat që kemi bërë për Ramazan Zoti na falte dhe na nxjerr nga ky muaj I madh dhe I begat me mëkatet falura dhe çlyera Amin. Namazi I Bajramit do të falet ditën në hën në orën 6:23 minuta në 6. Normal nëse koha do të jetë mirë me lejen e Allahut xhaleshanu. Zoti ju shpërblef me të gjithë mirat në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju shpërblef. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah La ilaha